Rindërtimi është bërë për të gjithë familjet shqiptare të prekura nga tërmeti, socialist, demokrat, çfarë do qofshin. Për gjithë ata që mund të kenë dëshirë të bëjnë fotografi me mua kur vi këtu, apo për gjithë ata që ma lexojnë librin e shtëpisë mbrapa shtëpinë kur kaloj në rrugë të Laçit, pavarësisht nga gjitha këto, sepse rindërtimi është i program për shqiptarët, është i program për çdo familje shqiptare që në momentin më kritik të jetës vetë, por dhe një moment shumë kritik për vendin, ne ishim vendosur që të mos e linim vetëm, dhe të gjendeshim pranë, dhe si që kam thënë ditën e parë, nga dheu do të nxjerr legët, dhe ju do të hyni në shtëpi që do të jenë më të mira se ato që humbët. E tani ja ku i keni. Këtu, po jo vetëm këtu, por në të 11 bashkit e prekura, shtëpit, pavarësisht se nga kush janë financuar, në pjesën ndërmuese janë financimi qeverisë shqiptare, në këtë rast është financim i qeverisë turke dhe kujdesit dhe për drejti presidentit Erdogan, i ati miku tim që kur disave ju del në Facebook bëjnë lloj-lloj komentesh të padenja, por që u gjend si të ishte këtu, i lindur këtu, i rritur këtu, dhe si të kishte njerëz të vet këtu, duke vënë dispozicion me një herë të gjithë forcën e miqësisë dhe solidaritetit. Ashtu si kundër edhe princi kurorës i Emirateve të Bashkuara, i cili ka financuar një tjetër lagje model që do të ndërtohet në spital në Durrës.